çdo ditë gjatë muajit të kampionatit evropian nga ora 14 deri në orën 15 do të jemi në minuta 0. Golat, spektakli, emocionet, analizë profesionale, parashikime të sakta dhe risi teknologjike. Çdo ditë nga ora 14 deri në orën 15 me mua Andi Kapxhiun, me mua Albert Karriqi dhe me mua Andrea Marko. Në minuta 0.